programa dhe mirë si o gjejmë shikues të nderuar edhe me këtë emision të realizuar dhe që po realizohet drejt për drejt. Sonte në studio bashkë me ne dhe me ju përfaqësuesit e Institutit të Shëndetit Publik, institucion ky mjaft me relevancë në sektorin e shëndetësisë, atje ku gjithçka analizohet, grumbullohen të dhënat dhe më pas publikohen edhe me këtë gjitha institucionet shëndetësore, por gjithsesi edhe popullata merr informacione se çfarë popullate kemi të shëndosh apo jo ose cilat janë problemet më të shpeshta, sidomos tani në këtë kohë të vitit, por për detajet rreth qëllimit të funksionimit dhe detyrat obligimet e këtij institucioni do mësojmë nga dy përfaqësuesit e këtij institucioni. Shkojmë me prezantimin e doktoreshës Vjosa Recica, përgjithëse e departamentit të mikrobiologjisë. Doktoreshë, mirë se erdhët në Provita sonte, besoj se edhe me ju të kemi çfarë të flasim në minutat në vijim, ndërkohë që gjithashtu i ftuari unë ishte edhe doktor Dugagjin Osmani, përgjegjës ose u theqës i departamentit të mikrobiologjisë, që do thotë është edhe specialist të mikrobiolog, apo jo. Nderimet e mia, mirë se erdhët në nderuat me pjesëmarrjen e juaj në këtë emision të drejt për drejt sonte. Besoj se do kemi informacione të bollshme, sidomos rreth aktiviteteve të fundit të Institutit të Shëndetit Publik. Doktoresha Vjosa, do filloj me ju se ju shumë më rrallë jeni këtu, do me thënë, në studion e Provita. Më falenderoj për ftesën. Po. Doktoresh, jeni ju një mjeke, e mjekësi sociale, pastaj udhëheqni një sektor ku grumbullohen gjitha statistikat, bëhen ulumtime të ndryshme nga klinikat e tjera dhe pastaj ato të dhëna i mirni ju, i trajtoni, i publikoni apo jo edhe në faqen e juaj të institutit, por gjithsesi pastaj edhe në bazë këtyre statistikave vendosin, do me thënë, institucionet më kompetente, duke filluar nga Ministria e Shëndetësisë, po edhe tjera, se çfarë masa, po aktivitete politika shëndetësore, programe. Gjitha këtë urnani, doktoresha, na shpjegoni pak se çfarë krejt bëni ju në Institutit për Shëndet Publik, ekziston edhe Departamenti Dhënave Shëndetësore, i cili departament funksionit cilit është mbledhja, përpunimi, analiza dhe publikimi këtyre dhënave. Dhënat shëndetësore grumbullohen nga të gjitha institucionet shëndetësore, në të gjitha nivelet, do të thënë që nga mjekësia primore, mjekësia specialiste konsultative dhe shërbimi spitalor, po ashtu edhe qendrat për rehabilitim, mbledhen të dhënat nga të gjitha llojet e dhënave me të cilat disponohet në për institucionet shëndetësore dhe përfshin edhe të dhënat nga në thojza azilet e pleqve ose geriatria si dhe shtëpit e cilat i trajtojnë të sëmurët të cilat janë e gjendje terminale. Të gjitha këto dëdhëna mblidhen vazhdimisht për mes sistemit elektronik një pjesë, më thonë një pjesë e dëdhënave mblidhet për mes sistemit elektronik pranë drejtorisë për të dhënat për evidencat mënyrë elektronike, drejtoria për dhënat elektronike, dhe pas taj një pjesë e atyre dhënave e mbledhëm ne dhe i përpunojmë. Në më thënë që fillon që kur të futen dhënat në sistem, fillojmë nga sakcia të dhënave, analize atyre dhënave, përpunimi dhe publikimi të dhënave. Një pjesë e dhënave akoma përpunohet në Institutin e Shëndetit Publik, sepse kjo sistemi elektronik i dhënave ka fillu prej vitit 2013 dhe ka vendos, do më thonë, pjesë pas pjesë e vendoset, sepse ekzistojnë rreth 33 evidenca të përgjithshme dhe 33 evidenca individuale, do të thonë bazë të nevojave përpilohen edhe regjistrat e dhënave në departamentin e dhënave shëndetësore. Momentalisht ekzistojnë 7 regjistra, prej të cilëve më të gjithë kanë rëndësinë vetë, përderisa do të thonë fillon mbledhja dhe përpunimi atyre dhënave për evidencat individuale, por më të zhvilluar është regjistri kancerit dhe regjistri diabetit i cili ka fillu të funksionoj plotësisht
në kuadrët e sistemit elektronik dhënave dhe regjistri i insuficiencës renale kronike, po ashtu ka filluar të funksionoj tashmë 3-4 vite si përkushtim që kam pasur me drejtorin e Institutit për Shëndet Publik, drejtorin e statistikave, statistikës, endi statistikor, dhe kolegët e cilët punojnë pranë Institutit të Shëndetit Publik, si dhe kabinetin e ministrit, të cilët na kanë ndihmuar shumë për të përmirësuar situatën me gjendjen e të dhënave. Dhënat shëndetësore kanë një rol shumë të madh. A mund tani për rolin, ja do e shënoj këtu, që të vazhdojmë të roli, se është shumë e rëndësishme të kemi statistikat, sidomos ato që kanë bënë, dhe me thënë, me smundjet që i përmendët, që me regjistrat e smundjeve të kancerit, diabetit e kështu me radhë, dhe pastaj përqendrohemi në detajet dhe ato këshilla informacione që keni për t'i publikuar. Por tani t'japim pak, apo jo, një prezantim edhe doktor Osmanit, i cili thash gjithashtu përveç që është mikrobiolog, është përgjegjës në këtë repart ose departament dhe gjithashtu është një segment kur flasim për mikrobiologjin, sidomos kur kemi të bëjmë pas pandemis, sepse ju ishit mjaft aktiv, ju falemndrojmë edhe gjatë kohës pandemis ishit këtu për ne, po tani ne kemi edhe një situatë, një gjendje tjetër. Apo jo, tash kemi pakës më tepër komplikime, më tepër pasoja dhe çfarë krejt po ndodh aty. Por të fillojmë atë shkurtimisht, edhe pse shpeshherë ju ndoshta e keni promovuar punën tuaj këtu, por gjithsesi kishim edhe një takim mjaft të rëndësishëm kohë më parë, po për shkak të futbollit apo nuk kishim gjendje shumë të vim edhe ti trajtojmë këto tema të rëndësishme. Me çka do e kishit filluar ju në këtë kontekst, këtë emision të para fund vitit, i cili emision ka për qëllim të informojmë shikuesit, po pse jo edhe gjithë ata që na ndjekin, qofshin mjek apo përfaqësues të institucioneve tjera, me ato të dhëna të cilat mendoni se duhet t'i publikojmë, duke dashur këtu të theksojmë edhe atë se me çfarë do e kishit shënuar ju në fakt vitin që po elë. Fillimisht faleminderit për ftesën. Në fakt Shëndeti Publik ka nevoj për hapsirë publicitare, ka nevoj për promovimin, sepse në fund të fundit masat të cilët i këshilon janë për populatën, janë në mënyrë të drejt për drejt të arrin të populata. Pra viti që kaloj, edhe viti para ati ishte shënua nga Covid-i, nga një pandemi cila ishte pra globale, botërore, nga cila mësuam shumë të sende, fatkeqësisht ishte me humbje të mëdha jetësh. Duke filluar nga një vit më parë, neve me asistencën, pra me ndihmën e Organizatës Botërore Shëndetësore dhe Organizatës USAID, arritëm të instalojmë në Institutin e Shëndetit Publik, në fakt ajo është për gjithë Maqedoninë, njësia emergjente, njësia për reagim në situata emergjente shëndetësore, e cila, si pas gjitha gjasave, do tjetë instaluar në Institutin e Shëndetit Publik, dhe fillimisht do të përfshijë vetëm sektorin e epidemiologjisë, ndërsa me kohë do të përfshijë pra dhe segmentet tjera, të cilët kanë për bazë ruajtjen e shëndetit publik, si që është rrezatimi radioaktiv, apo edhe kërcënimet kimike, radiologjike dhe kimike. Javën pra në fund të muaj të kaluar, ishit ju dëshmitar, pra ishte shënimi në mbikëqyrjen e institutit dhe unë si koordinator nacional për rezistencën antimikrobiale, shënuam pra javën e vedisimit kundër rezistencën antimikrobiale, e cila prapë them kërkon përveç se shënohet atë javë, në fakt shumë më bukur kështë qenë të shënohet të vitin. Pra vedisimi kundër përdorimit të tepruar dhe keq përdorimit të antibiotikëve, duhet të arrit dhe të çdo person të vedisohet, sepse në mënyrë të vetëdijshme asgjësojmë një armë që kemi kundër pra të luftuar mikrobet të dëmshme. Sepse me keq përdorimin e antibiotikëve, dal nga dal, shumica e mikroorganizmove krijojnë rezistencë, e cila rezistencë pasandej mund të
të na kthehet bumerang, edhe në rastet kritike të mos kemi zgjedhje për shërimin apo për shpëtimin e njëjtë. Dhe pastaj sigurisht kemi komplikime më të shpeshta. Doktorish, shkurtimisht, pse mendoni se evidentimi ose mbajtja një regjistri statistikave është i rëndësishëm të kemi ne në çdo institucion, e sidomos, do me thonë, apo jo, se kjo institucion cili ka përqëdhim, do me thonë, parandalimin, apo jo, para se gjithash, duhet ta ketë. A mendoni se jeni duke punuar atë sa duhet, dhe se po e kryni punën, kur themi ju, nuk do thotë personalisht ju si vjo, sepse Instituti Shëndetit Publik ka shumë obligime, duhet dalë vazhdimisht me publikime, qoftë për statistikat të ndryshme, qoftë për atë se kemi apo jo probleme në popullatë, në institucionet të ndryshme, kështu me radhë, edhe pasta ju lutem edhe të na tregoni, sa në fakt popullata jo në shte shëndosh, sidomos pas një periude kur gjithë e dim se çfarë ka i dodhi gjatë pandemisë. E aty kishte rol apo jo gjithsesi të rëndësishëm Instituti Shëndetit Publik? Informacioni me kohë dhe i duhur për të gjithë qytetarët në nivel nacional apo, më më thonë, jo vetëm për ata që i takojnë fillës shëndetësore, është i një rëndësie të veçantë, për arsye ndodhe dhe promovimi i vazhdimisht, dhe më thonë, instituti ka ndërmarë shumë aktivitetin lidhur me promocionin, me bedisimin e qytetarëve përmes formave të ndryshme, dhe të dhëna shëndetësore në mënyrë të sakt dhe në mënyrë adekuate, kanë një rëndësi të veçantë, sepse përmes të dhënave shëndetësore vlerësohet gjendja reale e së mundshmërisë nivelit të mortalitetit dhe morbiditetit në vend për fazat e më vonshme për të cilat, do më thënë, kemi backgroundin apo analizën për të cilën mund të marim hapa konkret për të ndërmarë politika të cilat do tjenë fleksibile, politika dhe programet të ndryshmet të cilat, dhe më thënë, kanë bazament të vërtetuar me argumente për të vepruar më pas në harmoni me situatën në të cilën gjendet momentalisht problemi për të cilin jemi fokusuar. Nëse për momentin e kemi regjistrin e kancerit, në cilin kemi evidentuar 7.000 raste çdo vit nga smundja e kancerit, do me thënë, kjo situatë është alarmante, sepse ne duhet të fokusohemi, pse ndodhen gjitha ato raste gjatë vitit, cilet janë rizik faktorë, do me thënë, ka shumë situatat e cilat analizohen dhe vje dherë të përfundimi, pse ndodhë një, pse rritet incidenca e cëmurve me kancer. Qëfar i shkakton ato? Qëfar i shkakton? Po ju vetëm po i grumbullon, të janë analizat, jo, bëjmë dhe analiza. Analizat, dhe më thonë se egzistojnë studimet epidemiologike, retrospektive, prospektive dhe rizik faktor të cilet e shkaktojnë një lloj të sëmundjet. Pas taj kemi dhe regjistrin e diabetit. Për çdo vit kemi 7-8.000 të sëmur, ju flasë, dhe më thonë, raste 3 me diabet, afro 8-9.000. Kjo është situatë alarmante. Edhe to të regjistruar, asë më mërmenja që kemi më shumë më të tepër që nuk janë të regjistruar, apo si? Jo, është problemi se para 3 viteve nuk kemi pasur një numër të sakt. Tash me insistimin vazhdimisht 2-3 vitet e fundit, për pjekje që kemi ndërmarë vazhdimisht, për mes, dhe më thonë, institucionove të cilat janë në zingjirin e regjistrimit ose evidencës të cëmurve, kemi arritur të mbledhim afër 130.000 cëmur me diabet, që korespondon me shifrat e realta, sepse kur bëhet studimi epidemiologjik, do të thënë bëhen analiza komparative, sa ka të regjistruar raste me diabet dhe pastaj nga raste të cilat regjistrohen, nga hospitalizimi i rasteve dhe raste të cilat mjekohen mjekësim primare, edhe, do më thënë, e bëjmë një loj statistike për afërsisht të nxjerrim përqindje të cilat mund të konstatojmë se ka që janë të smur me diabet mellitus, do më thënë, ka që është incidenca, numri i rasteve të reja të cilat regjistrohen me diabet mellitus. Është problemë se nuk kemi një interoperabilitet përmes sistemit evidencave, që nëse një rast është evidentuar me diabet mellitus,
Do me thënë, nuk do me thënë se të gjitha rastet janë të vërtetuara klinikisht me diabet mellitus, por ekziston dhe prediabeti, cili është një faktor shumë i rëndësishëm, ku nivelet e glukozës në gjakun nuk i kalon më shumë se 7.5, do me thënë, ai llogaritet si prediabet. Prediabeti potencial, është pacient, potencial, pacient më, po, potencial i cili më vonë e zhvillon diabetin. Pastaj është dhe body mass indexi ose masat trupore pesha trupore edhe ajo është një faktor shumë e rëndësishëm sepse personat me obezitet janë të prirë për zhvillu diabet në fazat e më vonshme. Pastaj për rastet do më thonë se në botën e modernizuar regjistri për diabet fillon duke i matur rizik faktorët Pastaj, në botën e zhvilluar do të thotë kjo se mundesh të kyçesh doktor tash edhe pse jeni mikrobiolog, megjithatë përfaqëson institutin edhe Vjosa ka informacione të bollshme, edhe ndonjëherë po vjen rënd edhe ta ndërprej më shpesh kemi regjistër, kemi sistem adekuat se thatë ashtu siç duhet apo duhet ende të punoni se e kemi instaluar, domethënë ka filluar të funksionojë normalisht dhe jemi mund të themi që domethënë kemi një regjistër, por jemi duke u munduar që të sepse përputhshmëria me harmonizimi me uzuesit me ligjet, me rregulloret, edhe kemi pas pak probleme administrative, mirë po mendoj që, në më thënë, si pas analizeve të deri tanishme, jemi duke i establishu hap pas hapi probleme. Shkojmë të, doktor. Ne duhet të shprehemi se gjithmonë jemi të pak naqëm këtë drejtim, edhe duhet jemi të pak naqëm si, themi, si pjesë e shëndetit publik, me qenë se është e vërtet, ndoshta edhe situata ekonomike apo në përgjithësi vendet me kuptohet me këtë tranzicion, ta themi po. Apo normal sa kanë fuqinë ekonomike, sa për komparacion për shembull si Slovenia apo Kroacia japin shumë rëndësi shëndetit publik, edhe atje ekipet e tëra punojnë në krijimin e këtyre regjistrave. Nëse tek neve është pa i numër, nga shumë vite është pa i numër. Çka është për shumë e vështirë ta arritë. Ne kemi pothuajse çdo vit dhe kur flasim për një farë lloj retrospektive ku kemi përfaqësues të Institutit Shëndetit Publik, njëtat probleme po sidhen pra. Po në fakt to është vërtet njëtat probleme. A keni një ide institutit se eventualisht kur do mund kemi një sistem të mirë fillt shëndetësor? A me fillimin e bisedimeve për harmonizimin e ligjeve të bashkisë evropiane dhe Republikës Maqedonisë Veriut, kemi fillu kapitullin 18, i cili është statistika shëndetësore. Më thënë, janë disa imperative që pa tjetër dhe kapitullin 28. Edhe 28 për mbrojtje shëndetësore. Mbrojtja e harxhuesve. E haxhuesve. Po, protection. E sa këto pastaj do ndikojnë dhe çfarë në fakt duhet bëni ju që të ndikoni spaku në parandalim si Institut të Shëndetit Publik? A mendoni se jeni duke bërë mjaftueshëm? Nëse ne nuk bëjmë. Sepse kemi parasysh doktor, kemi një popullat tash nuk jam unë këtu, ajo që duhet i thot statistikat. Sa është popullata jonë sipas Institutit të Shëndetit Publik e shëndosh? Se normal në çdo vend, çdo shtet kemi numër caktuar, më tepër edhe numër të madh. Statistik, po nuk është vetëm kjo se ju keni obligim edhe rol edhe tjetër, por është vetëm statistika ti përmendesë. Nuk duhet të jepni këshilla, informacione. Pjesa më e rëndësishme atë është jeni më të zëshëm që në institucionet adekuate kompetente të merren disa të zbatohen sa reforma të cilat vetëm po i promovojmë edhe unë prej sa e mbaj mend veten që jam një gazetare që rreqi sektorin e shëndetësisë, derse gjatë vazhdimisht kemi reforma, po presim, po ne kemi të lashet e njëjta doktor. A ju i dini apo jo të lashet? Shikoni, a duhet i dini dhe i dinim duke të lashet e ndërtimin e një sistemi shëndetësor pajisjet mund të blihen shumë shpejt. Edhe ndërtesa bëhet shumë shpejt, por personat me ekspertizë bëhen shumë ngadalë. Edhe është e mira se në ato i posedojmë. Kemi personat cilët, tha doktoresha, shumë bukur kohë gjatë e punojnë atë problematikë. Besojmë me harmonizimin e ligjeve që është me bëjen, e cila shumë shpejt afrohet,
kapitullit 18 veç mende që ka filluar të bëhen referimet, nëse kapitullu 28 është dikun në 1-2 mars, vitin arshum, dhe atyo është shumë thjesht. Atyo është ligji ekzistues në Bashkimin Evropian dhe ligji ekzistues në Republikën tonë. E si do na ndihmon neve kjo? Harmonizimi. Në qoftë se ne tentojmë të hymë, çka tentojmë, ashtu jemi deklaruar, atër duhet bëhet harmonizimi. Dhe atyo është ajo lista, i thënë checklist, edhe atër të pysin. E keni këtë pjesë para parë me ligj? E kemi. Si realizohet në praktik, ato t'i kërkojnë të gjitha. Ne kishim para në vitin 2018, më duke në Joint Evaluation, 25 ekspert nga komuniteti Komisioni Evropian, erdhen në Maqedoni për vlerësimin e sistemit shëndetësor, pikërisht sistemit në përgjithësi, ato ishin ekspert me eksperiencë. Si na vlerësuan? Beson, vlerësimi tyre... Mi lutem, doktor, tani... Ka lëshime. Po dhe ju pastaj si e vlerësoni, apo jo? Në përgjithësi ishte mirë, po e pata fjallën aty ku në dojmë dëbojmë improvizime, ata shumë shpejt detektojnë improvizime. Dhe me thonë improvizimi nuk cilë në dobi, improvizimi është pun jë e dobishme për shëqërinë, sepse në fakt e gënjen vetë vetën. Nësa ata shumë shpejt detektuan, ato të thonë si zbrastira, dhe të japin motiv për t'i përmirësuar ata. Institut i Shëndetit Publik ka apo jo të dhëna ku më së shumë t'i qalojmë ne si sistem shëndetësor, që pastaj ndalemi normal pak edhe tek smundjet më të shpeshta dhe eventualisht a i dini shkaqet, apo jo, apo vetëm statistika. Është një piramid, për shemo, sepse gjitha dhënat klasifikohen në mënyrë të tilë, për shemo, resurset njerëzore, sa ka potencial sistemi shëndetësor, sa ka resurse njerëzore. Pasta janë resurset materiale, dhe më thonë, gjitha aparaturat që nga furnizimi prej gjërave më elementare nga stetoskopi, po filloj, salat operative e tjere tjere. Dhe e treta është përgaditja e kuadrit i cili merë pjesë për të kryer procedurat dhe intervenimet në shëndetësi. Këto janë shërbime shëndetësore. Këto tre pikat. Të gjitha pikat, normalisht se, dhe më thënë, ka nevoj për një strategji, e cila strategji është strategjia për shëndet, pastaj strategjia për kuadrin shëndetësor, sepse dije që vitet e fundit ka një, lituem, ka një sasit modet njekve të cilet emigrojnë në vendet e përëndimit, mi po këtë probleme ka gjithë Evropa, sepse prej Gjermanis njëkët shkojnë në Suedi, prej Macedonis shkojnë në Gjermani, dhe në thanë është dukurie cila ndohë në gjithë Evropa, nuk është vetëm rastin. Të ne pak është pak nduket më e shfaqër dhe më problematike, por dhe go? E dyta pikë është sepse gjithmonë ka analiza komparative. Dhe në thanë, kur bëhet analiza se sa është përqindja e populatës se cila vuën nga diabeti, ne gjithmonë e kemi si komparacioni gjithmonë bëhet me vendet fqinje, përshemë sa ka Shqipëria, sa ka Serbia, sa ka Kosova, sa ka Malizi. Pastaj bëhet komparabiliteti me vendet e bëjës. Vendet më të zhvilluarat e cilat e ka një gjatësim, përshemë Suedia, kanë ata 90.000 i mbrin nëse nuk gaboj. 87.8 e ka një gjatësim më të madhe. Pastaj, ka, do më dhënë, të gjitha këto bëhen për mes indikatorve të cilet përcaktohen nga disa shifra dhe në basë shifrave përpilohet edhe analiza për gjendjen shëndetësore, që ma pyetët pak ma pa. Dy vitet e fundit është një ngecje, ndoshta ka qenë edhe më për para, por me shfaqjen e koronës, kemi parë që vdekshmëria ka qenë shumë e madhe se në vendet tjera, në thënë vendet klasë trajonit ose fqinje, dhe shifrimi i rasteve të cilat kanë qenë në Covid e ka ndryshu tërsisht situatën reale me smundjet e tjera, sepse për shembo një person që ka qenë me Covid, nëse ka qenë një smundje me Covid dhe ka pas diabetin, komorbiditeti ka ndiku në ulljen e këtyre shifrave në mënyrë jo të realt. Sepse realisht, do më thënë,
Sëmundjet maligne zvogëlohen për 10% nëse bëhet analiza interpretohen në mënyrë deskriptive të dhëna. Por në mënyrë analitike, nëse analizohen të gjitha raporte të cilat janë për sëmundjet e ndryshme, do të thënë realisht nuk kemi ndonjë ndryshim të numrit, por kemi si si është bërë shifrimi i dhënave për COVID-in. Ka vdek një pacient për shkak të komorbiditetit. Ky problem është paraqit edhe para, nuk e di saktësisht, më duket para disa muajve, në nivel të OKB-s, ku tashti kërkohet një zgjidhje për të ta plotësuar atë periudhën e koronës, për me dhëna, do të thonë se ka edhe estimate, i thonë gjuhë angleze, dhëna të... Paralogaritura. Ose vlerësim, jo dhëna cakta, po si vlerësim është, edhe në pas të atyre dhënave përpilohen raporte për mësme pas, do të thonë, ulje ngritje në rastet e vazhdoni doktor mund bashkan gjitemi këtë temë nga se me të vërtet tash juve si mikrobiolog shpeshherë ju kemi ftuar na keni sqaruar çfarë do të thotë konsumimi i tepërt i antibiotikëve gjithë ato por tani jeni pak duke përfaqësuar Institutin e Shëndetit Publik dhe për të na thjesht për të na informuar çka u bë dhe çsa mësuat pas Covidit dhe çfarë momentalisht vetëm të shëndërlidh këtu me doktorin se është vërtet qendrimi i OKB-s qendrimi i organizatës botërore shëndetësore ishte se në shkollë personi është detektuar se është pozitiv me testin PCR për COVID dhe vdes në atë mënyrë, atër shifrohet me automatizm si COVID pozitiv dhe shkaktar është vdekja. Në disa vende kanë llogaritur si shkaktari i parë dhe shkaktari i dytë për shembull pas andaj vdekjes, sepse shumë është e çuditshme në qoftë se për shembull themi gjatë traumave, gjatë një aksident komunikacioni dhe ka pasur normal lëndime të mëdha, dhe kanë do të ka rëzituar që test pozitiv dhe kanë logaritur si po, si vdek, shkaktar i vdekjes që të COVID. Para të arsye tash tani ju po e thoni një gjë që cilën shumë pacientë ose shumë qytetare kanë theksuar, s'ka vdek prej COVID-it, po thjesht e kanë regjistruar. Ashtu bie, një pjesë dërmuese. Po shikoni ai ka rezultuar se është ndaj po thësh ka ka do të krejt, jeni unë nuk do të flas sot shumë, do ju la juve. Qartësimet shpresoj të ndodhin në histori, në librat e historisë më vonë. Po është fakt se ka rezultuar COVID pozitiv, edhe qëndrimet e organizatës botënore shëndetësore ishin ato, sikur tek neve ashtu në vende tjera. Prandaj, pajtohem, në disa raste pajtohem, se personi i cili për shkak punëtor ka rënë nga kati 3 ka punuar, dhe shkaktar ka qenë trauma, politrauma, dhe ai ka rezultuar të jetë COVID pozitiv. Pozitiv regjistrohet po si rast me korona. Shumica atyre dhe mbrojë dhe post mortem dhe pas vdekjes. Po, se në ndjekin edhe shumë shikuet model që shumë shpesh ka ndodhë kjo, apo jo. Jo. Kuptohet se jo, mirë po në rast e tash, se ishte, më thonë, rast i freskët, se ndodhë ndryshimi i statistikave. Zona shëndetësore ndryshohen për shkak të COVID-it, do më thonë, kemi rënje të kurbës të linjës, realisht, mirë po të gjitha rastet të cilat kanë gjerë me kronë, janë evidentu mortaliteti, shifrimi mortalitetit, bëhet në basë të dhënave, ato bëhet në basë protokolleve të cilat vinë nga organizata botërore e shëndetësisë. Jo të gjitha udhëzimet, të gjitha praktikumet, të gjitha, dhe më thënë, ka shumë gjërat të cilat si të mos për smujet infektive, se nuk jam kompetente, se nuk e përfaqëson departamentin e smujeve infektive, po flasë efektin e COVID-it për dhëna shëndetësore. Kjo është që mëjme të thënë që e filmova diskutim. Po, të gjitha ato e kanë një, dhe më thënë, është koordinimi për smundjet infektive vjen kryesisht nga organizata botërore e shëndetësisë dhe ICDC-ja. Ajo është qendra europiane për monitorimin e smundjeve infektive. Domethënë, jo të gjitha situatat që të cilat ndodhin në Maqedoni janë influencuar direkt nga politika shëndetësore të cilat merren nivel të ministrisë. Bazë statistikave të institutit, tani prap do them, siç thash edhe më herë, do me thënë, ju cekët se është rritë numri i smundjeve malinje, është rritë numri i pacientëve me diabet, si
komplikim apo pasoje COVID-19, duket edhe një smundje, obeziteti. Obeziteti ka qenë çdo herë problem në vete, por tash si duket ndoshta edhe më tepër se kemi qenë të izoluar ose di kështu më radh. Përmendi edhe shkak ishte edhe përpunimi më i mirë i dhënave. Në qoftë se deri dje për shkakun nuk ke arrit ti përfshish gjitha ato në evidenca, kuptohet se në qoftë se fillon prej tash më mirë ti evidentosh, atë në mënyrë themi fiktive duket se rritet numri, në fakt i ke përfshirë gjitha në evidencë. Po duhet edhe atë që si shkak, edhe shifrat si shkak. Po ta kthem pak tek departamenti i Cilnut Heqi. Pra ne si institut arritëm, pra ishte edhe insistimi i drejtorit shumë në këtë drejtim që të promovuam, ishte me të vërtetë e vështirë, ishte edhe si them lodhja, stërlodhja e kuadrit. Po arritëm të nisen duhet të pak të lavdrohem se Instituti i Shëndetit Publik, pra Departamenti i Mikrobiologjisë, arriti që të promovohet me sekuencionimin dhe shumë afër jemi në shkrimit e një marrëveshje që të jemi hap apo qendër e sekuencionimit për Ballkanin. Së shpejti ndoshta do të shkojmë edhe në një marrëveshje edhe me shtete tjera, ku në shtetin tonë po do të sekuencojmë, do të bëjmë sekuencionimin e së pari virusit të SARS-CoV-2, po edhe viruseve tjera në të ardhmen pretendojmë edhe për bakterie, të sekvencionojmë gjenomin e tërë dhe të shifet baza e rezistencës së disa bakterieve pra në gjenomin, në materialin gjenetik të tyre. Kemi lidhë një kontrat me UKHSA, apo është United Kingdom Health Security Agency, të cilët në mbikëqyrin edhe në japin praktikët e tyre pozitive. Në fund të shkurtit do të organizohet një trajnim gjithë përfshirës me disa vende të Ballkanit, do të jemi në një koqirë dhe trajnues, dhe pra në gjitha të anë negative të Covidit, ishte edhe ana pozitive promovimit të institutit, them me kuadrat edhe me punën që kemi bërë. Ne ku keni punë, punoni a drejtim edhe më janë mirë që për shemë për juve është diçka që ja vlenë, e sa kemi ne benefit? Nga gjitha ajo që ju si institut kur jeni të furnizuar me aparatur, me njohurit njërat edhe se nuk është po aparatura, sepse sidomos tani nuk e di si qëndron puna, ju jeni atje mikrobiolog, besoj që i edhe i bëni analizat, nuk po di, kemi virus 3, ai influencës, gjatë gjithë kohës kemi, do me thënë, punë dhe udhëzime për tek analizat e mikrobiologëve. Ndërtimi i kapaciteteve shëndetësore është benefit për tërë populatën. Edhe klinika tjera, mjekësia në përgjithësi, ku e ka dhe ku e shef benefitin nga kjo punë juaj që do e bëni? Na të bëjmë për populatën. Më thonë, një sistem shëndetësor, ngritja e një sistemit shëndetësor, bëhet për të mirën e populatës. Pra kapacitetet shëndetësore janë kapacitetet për të plotësuar nevojat e populatës në një situatë normale edhe në situata pandemish. Prandaj, kjo është në atë drejtim, pra neve ndërtojmë kapacitetet, pra zgjerojmë kapacitetet, që në kur filloj pandemija, ne kishim vështësit në lajë, të përpunojmë ato materialet që në vinin. Pas të ndeja, ajo bo rutinë, sot mund të flasë dhe të fishin ati numrit në fillim, nësot të mund të apunojmë në mënyrë komode. Nuk e kemi asfar problem. As me kuadrë, as me përgatitje. Po, atëherë ishte gjendja e jashtëzakonshme, ashtu kujtohet, andaj ndërtimi kapaciteteve shëndetësore, po me vërtet, po dhe ne smrishemi gjithë ti ashtu. Bëjmë testin. Virusi i SARS-CoV ende nuk ka shkuar, prandaj është këtu. Përposa ti, në kohën, kuptohet, në muajt e lagështisë të madhe dhe pra muajt e ftoft, pra do vinë edhe viruset tjerë respirator, jo vetëm viruset dhe përshkaktar tjerë. Prandaj normale është, gjithmonë çdo vjet ka pas, por në kohën kur populata është rënduar, pra imuniteti i veçëm është rënduar me virusin e SARS-CoV, mund këto virus tjerë pak në mënyrë më të shfaqur, pra të rëndojnë më tepër situatën shëndetësore. Pra gjithmonë aty kemi virusin e influenca apo gripin, pastaj një herë është virusi respirator sincicial, i cili për dallim nga vitet tjera këtë vjet është pak më i përfaqësuar. Zakonisht fyti unda pjesa e sipër me po. Ato në virus respirator, kuptohet, pra i përfshin organet të sistemin e frymarrjes, pra të sistemin e aparatin e sipërme dhe të rrugëve të poshtme të frymarrjes. Rekord. Nëse
ke edhe pak të shtosh rreth rëndësisë dhe rolit, se unë di se ju deshet përqendrohemi më tepër që të kuptojnë domethënë gjithë përgjegjësit e institucioneve të ndryshme shëndetësore se duhet bashkëpunojnë me Institutin e Shëndetit Publik përmes këtij sistemi i cili tashmë e keni instaluar tu apo jo t'ju japin dhëna që mbas të atyre dhënave pastaj edhe ju të dini se si të veproni. Por nga ana tjetër, doktoresh, tash, nëse keni këtë drejtim të vazhdoni për rolin një qik, po, mund të flitni edhe një 2-3 minuta në këtim, që pastaj ndalemi në ato telashe tjera për cilat do doja të ndëgjoj nga ju, domethënë. Çfarë ne duhet gjithë bëjmë, domethënë, duke filluar nga Ministria e Shëndetësisë deri tek institucionet më të urta, po pse jo edhe popullata, pse jo edhe mediat e kështu me radhë në aspekt të parandalimit të smundjeve, se me të vërtetë kemi problem serioz. Unë mendoj që në bazë dhënave që disponojmë, do të thonë ne nuk i plotësojmë 100% sepse 100% saktësi nuk ekziston as në vendet më zhvilluara, do thoni, më merr mendja po. Do të thonë gjithmonë ka 1% e cila është e lejuar për gabim, por është me rëndësi shumë të jepet prioritet promovimit të jetës së shëndetshme. Do të thonë pse? Pse? Sepse kohët e fundit industria e ushqimit ka marrë për masa shumë, do të thonë dramatike në thojza. Kryesisht janë ushqimet e përpunuara, ushqimet me shumë pikante, me shumë kripra, me shumë sheqer, me shumë konservancë dhe kjo ndikon dukshëm në shtimin e obezitetit edhe ulljen e aktivitetit fizik. Dhe kjo është një ndër faktorët kryesor për shfaqjen e smundjes së diabetit. Fëmijët që nga moshat shkollore, parashkollore, janë obez për shkak të ushqimit të shpejt dhe duhet të ketë një politikë më gjithëpërfshirëse në aspektin e duke filluar që nga moshat e hershme, sepse dhe procesi i aterosklerozës është vërtetuar shkencëtarisht sepse fillon që nga moshë e hershme. Dhe më thonë, për para ka qenë një ushqim i balancuar, dieta mediterane është e njohur në botë si dieta më e shëndetshme, e cila burimin e ka te popullata jonë. Do më thënë, se ka qenë më për para, jo duke imituar shoqërit e modernizuara, mos meret model diçka që shoqërit e modernizuara e kanë evitu atë problem kote e fundit, ne jemi duke marë model vetëm pjesët negative të asaj shoqëri. Se fast foodi ose ushqimi i shpejt është një rizifaktor shumë i madhë si për moshat fëmirore, si në moshat fëmirore, afër 50% fëmire janë me obezitet. Në bas të dhënave të Institutit për Shëndet Publik, nga reporti për monitorimin e ushqimit, dhe më thënë ka dhëna që të cilat vazhdimisht bëhen nga kontrolat sistematike të cilat ndodhen në përshkolla. E dyta, niveli i konsumit të sheqerit. Do më thënë, konsumi i sheqerit nuk është i lidhur drejt për drejt me smundjen e diabetit. Shumë faktor të cilat ndikojnë në shfaqjen e smundjes së diabetit janë të lidhura me rritjen e rrezikut për shfaqjen e smundjes së diabetit. Tani ju po i dini gjitha këto informacione, i grumbulloni në Institutin e Shëndetit Publik, por çka bëni me këto informacione? Këto informacione i prezentoni tek institucionet kompetente, sugjeroni që të merren masa, ta zëm për shembull në çdo shkollë neve kemi afër një kiosk që shet roli i Institutit të Shëndetit Publik është që ti evidentoj. Ai u merr kush doktor juve këto sugjerime, këto rekomandime dhe a veprojnë ashtu siç ju si institut flas tani? Shikoni, është një punë, një informacion të cilën e shpërndajmë në mënyrë vullnetare. Po është një tjetër në mënyrë Nëse kot i keni këto, nëse askush nuk i merr, nuk i lexon dhe nuk vepron siç thot Instituti i Shëndetit Publik. Edhe hartojmë raporte. Po, i zbaton kush për shembull këshillat e juaja? Raportet janë edhe kuantale. Dhe tani, sinqerisht, nuk është se shumë shqyrtohen, se nuk merren shumë, sepse realisht... Se ju po bëni një punë të madhe, po unë nuk po shoh që dikush shumë po i
zbaton rekomandimet e juaja, përveç se ja, kur kishim pandemie, dim se, si që thoshit ju, ipnit statistikat, po ishte një komision, do me thëmë për smundje, gjithë se ata vendosnin, ju publikonit. Tani në këto raste, nëse i detektoni problemet, pse po smuremi nga diabeti, pse kështu, i merë kush parasysh apo jo këto dhana dhe a i përpunojnë, veprojnë bazë të... Roli i, se ju duhet jeni pak më këmgulles me respekt nda jush, se na po ju keni edhe drejtor, keni edhe përgjegjës, nuk keni vetëm ju dy aty. A jeni këmgulles që këto shkaktar edhe këto sugjerime se si duhet veprojnë për të parandaluar këto probleme, po meren parasysh? Dhe më thonë, është rasti i kompanive shëndetësore, jo shëndetësore, kompanive të sigurimit, që në Shtetet e Bashkuara nuk ka mundësi që të vendoset sistemi shëndet, jo sistemi, po sigurimi shëndetësor për shkak të rolit të kompanive të cilat kanë të ardhura shumë të mëdhaj, edhe rrezikon faktikisht, dhe më thonë, në një mënyrë nuk lejohet, sepse mbi votohet në senat. Rastet tila ndodhen edhe në Republikën e Maqedonisë, në Maqedonisë Veriut. Po shkak për shembull nëse ai që e ka një e prodhon një ushqim i cili nuk jo që nuk është për puthje me vlerat, sepse rizik faktorët nuk mund t'i sankcionoj shteti, duhet të fillohet në mënyrë graduale. Për shembull, ndalimi i mishit të përpunuar ende nuk ka filluar në asnjë shtet. Por fillon duke filluar promovimin që nga fëmijët e vegjël, fillon me metoda më jo shumë, do më thonë, agresive në thojza, por duke fillur, duke largu me McDonald's-et afër shkollave, do më thonë, me strategji më të pranushme për të gjithë, më të buta, për më sve fillur. Buta, po të ego, strategji të është pasë në shtetin tonë pak si fështirë, akceptohen, shumë është shumë më katan. Po mirë, keni provuar ligjërata në për shkolla, në për të kopshte. A ka ligjë për duhanit? Ka ligjë, po disi nuk po... Si e keni ju për shtypjen për shemë, ta shumë të pësë. Pra është... Kesh për të thonë, për shemë, ligjë... Mulla e ndaluar, thojnë, gjdo e është më jambël, definitivisht... Po, po kemi edhe përvoja pozitive nga shtetet, shumë në që ose keni pa në Turqinë, ose keni pa edhe... Ja, Kosovën e kemi shumë afer. Ati është në mënyrë më strikte pak respektohen, qoftë edhe nga vedia, nuk e di tash bëhet nga vedia, po qoftë edhe nga sankcionimi dhe personat të cilët janë të angazhuar për zbatimin e ligjit. Prandaj, e njëta do të vlente edhe në këtë pjesë të shëndetësisë, aq sa ne jemi munduar të shtymë si institut shumë gjara, dikush duhet të merë kurajo t'i zbaton. Ta zëm. Po di, përfacimin e neve, i onë pra në bëhet përmes Ministrisë Shëndetësisë në qeveri. Javën ashme, nëse është gjithë shkanë regullë, do e kemë edhe Ministri në studio dhe ajdo, duhet na je përgjigjet për shembul. Shembul, shëndeti publik. Shëndeti publik në shtetin tonë, se pas taj besoni se s'po klasin për probleme, s'po ju pyesim. Pas nuk ka qeni kuptuar, qka do të thot? Besoni, s'as nuk ka qeni si nocion, qka është shëndeti publik, edhe ashtu ka qeni gjithmoni plën pasdore. Sa për ilustrim, për shumë, në shtetin e Slovenis, Ministri Shëndetësis ka dy sekretar shtetëror. Njëri sekretar shtetëror është enkas për shëndet publik. Dhe në ka 4 departemente. Nga ato 4 departemente, njëri është i shëndetit publik. Edhe me automatizm në kolegjumin e ministrit, drejtori i shëndetit publik është pjesë ati kolegjumi. Pra do me thonë me 3 persona, apo me 3 politik bërës të fort, përfaqësohet shëndetit publik në atë shtetë. Të ne? A i tek neve nuk është bashkë ashtu, se ende nuk kanë arrit të ndajnë shëndetësin primare nga shëndetit publik. Regull, apo a mendoni ju se si Institut i Shëndetit Publik, me të vërdet prapo ju pysh disa herë, po e bëni maksimumin që ju ta promovoni dhe nëse ne nuk përdim qëfar është Institut i Shëndetit Publik, institucione, tazëm edhe ministri, e kështu me ratë, jepë rëndësime të e për sa ju po e ngreni zërin që të meren parasysh gjithë këto që ka pëthoni. Doktor, sepse thamë më mirë, gjithë herë kemi thënë edhe motoja
më e mire shëndetësisë është parandalim se sa trajtim. Është e vërtet, por kemi e përmendur largimi i personelit shëndetësor. Po, ajo është fakt i pamohushëm. Për shembull, kam informat se në disa qytete të Maqedonisë, kur kanë hapë konkurse, pra shfalle publike, për pranim të kuadrit, sidomos për epidemiologji edhe higjien, nuk është lajmëruar asnjë person në konkurs. Edhe faktikisht, ato edhe në qoftë se nuk e shohin stimulimin, qoftë me pak, qoftë me... Po më në evidencjarët. Po vetëm jo, po edhe me zërin e tyre, për ndryshimin e gjërave në shtetë, atër shkurt nuk mundohen, marrin rrugën për rendim, edhe ne do të ngelim, në fakt, në... Ka vështirësi në disa qendra, besoni se me pensionimin e personelit cili ekziston, është rrezik edhe të mbyllen disa veprimtari. Po, deficit, po, deficit. Definitivisht do mbyllen, do. Specialistëve ndryshme. Në disa qytete do mbyllen veprimtari të epidemiologjisë për specializimet e higjienës. Doktoresh, roli i institutit, më falni, po, vetëm. Po, por, ju jeni këtu për të informuar më tepër. Për shëndet publik e ka fituar, domethënë, vendin e vet jo plotësisht pas situatës me koronën. Paraprakisht, do të thonë, jo, nuk është tendenca për meniolos absolutisht, po në kohën, periudhën e më parshme, roli i Institutit për Shëndet Publik ka qenë shumë janë e shkaluar, fatkeqësisht. Edhe vitet e fundit është pa se Institutit Shëndetit Publik e ka rolin kyçë në shtetë. Pse? Preventiva gjithmonë është mënyra më e mirë për me parandalu një problem shëndetësor, po flasë. Në Republikën e Jugosllavë, preventiva ka pasur një rol shumë të fortë për dallim prej vendeve të zhvilluara. Vendet e zhvilluara sot rolin kryesor e fokusojnë te promocioni dhe krijimi i politikave dhe programeve shëndetësore, jo te mjekimi. Domethënë, është ndryshuar roli fatkeqësisht. Për implementimin e programeve dhe strategjive, si dhe të gjitha aktivitetet të cilat ndodhin nga ekspertët e shëndetit publik, absolutisht, në më thënë, duhet të ketë koordinim mes disa institucioneve. Dhe në mënyrë kronologjike duhet efektit të vazhdoj, sepse nëse një vjetë roli është shumë i madhë lidhur me parandalimin e obezitetit, ose duhonit, vitin tjetër këto aktivitete nuk ndërmeren me të njëjtën fuqi, dhe më thënë efekti nuk është se ka në një efekt të madhë shuhet. Kjo duhet filloj në mënyrë kronologjike. Pastaj, nëse ne kemi pru uzues për parandalimin e duhonit, ose për parandalimin e obezitetit në përshkolla, duke dhenë, sepse realisht instituti ka kapacitet për ta monitoru këtë gjendje në të cilën fakt ndodhet për çdo problem, së është me rëndësi tash. Edhe, ato masat duhet të implementohen, mirë po masat implementohen nga institucionet e tjera. Duhet kemi një koordinim më të madhë horizontal, edhe vertikal, po vertikalin e duhet kemi. Duhet kemi, sa keni ju bashkëpunim? Një bashkëpunim horizontal, kuptimin, Ministria Shëndetësisë, Inspektorati, Instituti për Shëndet Publik. Në doktoresh, me një godinje në gjitha këto institucione. Biles paku, kështu nuk e keni larë njëri tjetërit. Nuk është e thonë se me një godinë, nga njerë në teren, situatë është pak ndryshe. Këtu edhe për teren e kam një pyetje tjetër, besoj se do më kujtohet vendet rurale, si është aty gjendja shëndetësore, sa ato kanë qasjen, edhe ajo është një pyetje krejtësisht vete. Ne tash për Institutin e Shëndetit Publik, me një masë kemi parasysh gjithmonë edhe qendrat e shëndetit publik. Bashkëpunimi është i mirë, besoni se domos në kohën e pandemisë ka qenë. Mirë, po edhe më herët, sidomos tash është instaluar një bashkëpunim shumë kohën e fundit duhet praktikisht. Patkësisht u desh të vijë një pandemi që të aktivizohet po, sistemi shëndetësor. Po, ti hapin sytë edhe diku tjetër në këtë pandemi të shufjet pra roli. Roli i organizatës botërore shëndetësore me të vërtetë ishte i madh në këtë drejtim. Kemi pasur në shumë takime promovuese, edhe cilët trajnime, edhe hartimin e procedurave standarde operative për në të ardhmen, si duhet të reagojmë më shpejt, si të jemi më të përgatitur. Po që se i pyt personat në inspektorat, edhe ata do të ankohen për numrin e
pa mjaftushëm. Të kuadrit, po mërmenja, fillimisht, po. Besoni se po. E tash në qofë se përpjeston numrin e vendeve të cilat të duhet të vizitojnë. Edhe shef se... Po kanë vetur, ndoshta s'kanë vetur, qarkullimi janë, telashe... Ata në problemet rale. Ata në problemet rale, përndaj thamë se nuk janë në teren ashtu bash... Thjeshta punët. Qa probleme tjera cila dhe kështë të kësua? Një datë përshemë qendra për shëndet publik, në gjdo qytetë, se existojnë dhe qendra për shëndet publik. Në periudën e koronës, kanë qenë të detyruar gjysmën e orarit punës, ta kalon duke shku për të mledhë mostra, strisho për koronën, dhe tjetërën pjesë e kanë pasë për të mledhë dhëna për të përpunu dhe për të analizë. Dhe më thënë, realisht ka qenë teknikisht e pa mundur, ka qenë të stëndër nga të intervistat që kanë pas me pacientët, me kontaktët, anketat, një mjek e ka përfacu një rajon... Vendimet për izolim, absolut, kemi pas... Po, vendimet për izolim e bën inspektorat. Po, po, du të thëmë gjithë shka, ka qenë ekip, zinxhir, ka qenë edhe mjeku am ka pas rolin e vetë, pa marë parasysh, infektologët, tani, mos t'i përmendin se po të kisha mundësi si provita, duket në se cilin sektor, po të thuaj se gjithë të tretit, katërtit mjek, ndoshta do i fshan, do një falim drim, apo ndo një mirë njokje, sinqerisht, për kohën e pandemisë. Ajo është sistem shëndetësor. Kërë në funksionën në mënyrë të tilë, quhet sistem shëndetësor. Tani mjekët e bënë vetën, e tash t'i pyesin pacientët, pacientët me të vërtetë nuk do janë të kënaqur me gjitha ato kushtet cilat janë trajtuar e kështu me rand, por ajo është ajo. Pra ndaj përthem ju jeni përfaqësues institutit shëndetit publik, ndoshta i dini edhe problemet e qytetarëve. Me një fjalë... Pra ndaj jemi ka, përso me thonë, 10 minutat e fundit, na jepni ca këshilla, ca detaje, po pse jo nëse... Keni ndo një telashe për të funksionuar dhe për të kryer punën e jua, ja, jeni në emision të drejt për drejt, keni gazetarën ju pyet, do ju ndëgjojnë përfaqësu si drejtori o ministri, drejtori fondit sigurimit shëndetësor, drejtorët e menagjuesit në përgjësi të institucionet. Gjithmonë, kër i hartojmë këto politikat shëndetësore, faktikisht, unë njerë nishim në ohër në një përgatitjet ashtu ishte një punëtori e mirë, edhe bëra një pytje kërë është punat të subvencionë, të faktikisht si duhet të paguat sistemi shëndetësor, unë i pytja thashtë të bëjmë një analogji, zjarë fikset si paguni, përsa zjarë duhet të shuajnë, që të paguajnë. Andre edhe sistemi shëndetësor duhet të paguat në atë mënyrë. Pra duhet të ipet maksimumi, kër nuk ka asë një njarje. Atër duhet të paguajnë edhe epidemiologët, edhe inspektorat, edhe krejt, për të parandaluat, të detektuat, qysh në fillim edhe të parandaluat një, themi një vatër e infekcionit, apo një vatër për ku mund të rrëdhë epidemi, apo të bëhet pandemi. Se pasandej bëhet gjithmonë më vështirë e më vështirë. Masandej pra do të, ata do të bëhet pacient potencial, do të angazhohet pra shërbimi spitalor, qofë sekundar, terciar, cila është edhe më e kushtueshme, edhe më vështirë, edhe kuptohet rreziku për humbje jetë është shumë i madh. Doktore Zhvjosa, 2023-ën, do kemi ndonjë risi, do keni ndonjë plan? Planet janë për, sepse gjithmonë unë flas vetëm për dhëna shëndetësore, normalisht, për punimin dhe ato. Na, thamë dhe në fillim, ne them... Një... Risi në programin tonë për 2023 është pyetësori europian për shëndet, i të cilin do të fillojmë duke fillu nga përkëthimet dhe sugjerimet të cilat nga vinë nga Eurostati, dhe më thënë Eurostati është me selinë në Luxemburg, edhe bashkullojmë për kapitullin 18. Të gjitha, dhe më thënë, problemet të cilat detektojnë për mes dhënave shëndetësore të cilat vinë nga institucionet shëndetësore, do të përpilohet një përcori cili është një përfshin faktikisht gjitha smundjet edhe lëndimet edhe të gjitha llojet e problemeve të cilat trajtojnë në institucionet shëndetësore në mënyrë paralele për të bërë një qik apo për të vërtetu situatën në mënyrë prospektive duke bërë anketa në për familje dhe duke pyetur se sa për shembull prej tyre janë smurë, sa harxhohet për shëndetësi,
me çfarë probleme, cilat sëmundje, sa ka pas lëndime në komunikacion, sa ka lëndime në vendpunës e tjerë, tjerë. Kjo është rrisia e cila do të filloj për 2023-s. Doktor, në fushën e mikrobiologjisë, do kemi eventualisht sipas nevojës gjitha analizat e mundshme që duhet t'i bëni atje në departamentin e juaj, se me dëvërtet kemi edhe shumë delikate. Me të nëse arrin të sigurojmë mjaft holla, atëre si shtet ne do t'i bëjmë gjitha. Në fakt, që shprej ardhi së ministrit? Ai detektoj se ngritja e kapaciteteve laboratorike në shtet është punë mirë, edhe bashkarisht, në bashkëpunim me ministrin edhe me organizatën botërore të shëndetësisë, arritëm të përmirësojmë standardet, arritëm të ndërtojmë një sistem ashtu quajtur si sistem laboratorik informativ, i cili është do të promovohet me 26 tash dhjetor, do të instalohet në përmes sistemit elektronik si modul i posaçëm. Pra ishte e faktikisht dëshirë dhe angazhimi i ministrit së bashku me organizatën në botërore të shëndetësisë zyra në Maqedoni, në Maqedoninë e Veriut. Mas andaj, pra vitin arshëm planifikojmë që të detektojmë dhe të fillojmë gjithashtu ngritjen e kapaciteteve laboratorike edhe organizimin e laboratoreve referente. Laboratoret referente me do e mos duhet të fillojmë të ndërtojmë, sepse është një punë e cila në mënyrat të ndryshme e përmirëson sistemin e shërbimit shëndetësor. Shkurtimisht me qeni aty apo jo në sektorin e mikrobiologjisë, ti përkujtojmë shikuesit e Institutit të Shëndetit Publik, cilat analiza i bëni, por edhe cilat reagese nuk i keni? Keni ndo një problem këtë drejtim? Cilat analiza nuk i bëni dhe duhet t'i dërgojmë ndoshta në laboratorit jashtë ose eventualisht ato private? Keni ndo një problem të këti? Në përgjithësi numër të matë... Ose informacion, po, si të... Po, besoj se... Tash cilat analiza... Shikon, prap them... Mikrobiologia, e dim se është e gjërë... Jo, vetëm mikrobiologia, po në përgjithësi shëndetësia. Tash kemi edhe... Kuptoni, shumë... Jetojmë në këtë shtetë shumë shpesh në dohet, për shumë, uzimi i pacientit i shtetit, tretimi i shtetit. Apo, një shërbim nuk bëhet në shtetin tonë, edhe kuptohet me kërkes të konziliumit të lëmisë përkatëse, me fondin e shëndetësisë, me ministrin edhe uzohet i shtetit. Prandaj, nuk them se në shtetin tonë bëhen gjitha, si kurse edhe në institutin tonë. Në përgjithësi, kemi qenë gjithmonë gati të pajisur në hap me kohën. Më thonë, ishim të parët në gjithë regionin kur i siguruam reagjencët për COVID. Gjithashtu edhe për ethët që ishin me mumps monkeypox. Pra, na gjithmonë kemi qenë hap me kohën. E tash për cilët analiza nuk okay, përshërë... Ok, rego se keni nga një minut krejt për fond, qoftë... Unë, vetëm desha të them se është një konkurent... Informacion në adres të shikurte. Për fond, thash, të them e këtë, është një konkurencë jo lojale, dhe më thënë jo lojale, jo reale, sepse Instituti për Shëndet Publik ka laboratore të akredituara për dalim prej ja, Avicenës private. Ose... Apo ato i kanë dërdik? Nuk i kanë komplet, dhe më thënë, të akredituara si që ka instituti. Edhe sektorit... Kështu është privat, kushton me shtrejt në regullë. Ta shmë stym detajle me emra se po. Kemi problem, jo, kemi problem real, për shumë, kësaj për këtë si informacion ushqimit në përgjithësi, më thonë me qenë se si institucion shtetëror, analizat, analizat e ushqimeve, e tash si institucion i besushëm me qëfar balafaqohet, pra, se kuptohet antibiotik pinë vetëm të sëmurën, të se ushqim hajnë gjithë. Pra të arsye pra bëhet për një vlerësim të një standardi për gjithë populata. Edhe këtu pak një konkurencë do të kësha përmend jo e lojalet, me të cilën një ere bile edhe disa kolegë tju bënë një emision, ku arrin përmes agencionit veterinës një laborator në shtetë fqi, laborator privat, të merë monitorimin e ushqimit për krejtë shtetin. Për derisa e kemi një institucion apo jo shtetëror, po? Nësa, nësa ku përmend, doktoresha, akreditimi është gjë e shtrejtë. Në akreditojmë, kema laboratorit të akreditura, dhe cilët kushtojnë, dhe tash të gjejë mënyrën të mirë po e ndërprej. Fatmirësisht me instimin e drejtorit tonë, gjithë cilë arriti dhe në Ministrinë e Bujqësisë dhe të Shëndetësisë, dhe gjithë që ndërprej. Ishte gjithë pozitive. Dy fjalë tre në adresë të shikuesve është fundi vitit.
për ndryshe? Do të vazhdojmë me hapin që e kemi, do të shofim pra, në të ardhme të zhvillohme edhe më tej, shpesoj të duhemi sa më pak, pra se ne kur veprojmë më pak, dhe më thonë populata është e shëndetshme, edhe... Pa, pa falim diri për të. Pa, të rëshvillosa. Aktivitetet për evidentimin pa tjetër që do të vazhdojnë në vitin e arshëm, të gjitha forca do të fokusohen në reliabilitetin ose në saktësin e këtyre dënave shëndetësore, të cilët janë të rëndësie shumë esenciale dhe kanë një rol krucial për të ndërmarrjen e hapave të më të qeshëm dhe krijimin e politikave të shëndosha, të cilat do të arrin efikasitetin dhe efektivitetin në të ardhme. Të nderuar, faleminderit ndatë kohë, erdhët këtu, mundësuat realizimin e këtij emisioni dhe besoj se gjithë ata që na ndoqën sonte, po pse jo edhe nesër kur do jetë edhe ritransmetimi i këtij emisioni, do kenë çfarë të mësojnë nga këto informacione që i publikuat, dhe aq më shumë për rëndësinë apo jo e Institutit të Shëndetit Publik dhe aktivitetet dhe punën që e keni kryer dhe po e kryeni. Unë ju uroj një vit të mbar në çdo fushë, por para se gjithash shëndet. Faleminderit. Faleminderit zonë për ftesën. Faleminderit. Shikues të nderuar, ju falemndroj edhe juve që edhe sonte ishit me ne. Nëse gjithçka shkon sipas planit, javën e ardhshme në studio drejt për drejt do e kemi ministrin e shëndetësisë. Pra deri atëherë, qëndroni mirë, të jeni shëndosh dhe normal se ju ftoj që të na ndiqni dhe eventualisht për pyetjet e juaj mund të shfrytëzoni edhe rrjetet sociale të emisionit Provita. Pra ju pres që të na ndiqni sërish tani. Deri atëherë, mirëmbrëmje.